organizimin këtij takimi ka për qëllim shkëmbimin e informatave dhe përvoja shëndetësore të aparisëve mysafirëve me atë vendore, si parakusht për krijimin e mundësive për investime në lëmi të ndryshme, të cilët do të generojnë një zhvillim të shpejt ekonomik dhe të qëndrueshëm në këtë anë. Unë jam i bindur se ne do të bëjmë që të rinjë e kësaj anë të mos marrë rrugën e të arratisin në vendet të perëndimit për pa e ditur se ku do të tretën. Ne do të bëjmë që edhe ata që janë shpërngul të kthehen, sepse do të jetë mundësia që vetë ata me punën, angazhimin e tyre mund të jetojnë si duhet. Jo gjithmonë ikja është zgjidhje. Duhet të kujdesemi që kjo popullat, këtu së bashku me ne, të punojnë e të jetojnë si çdo kund në përbotë. Duke shpresuar që ky takim të shërbej si një hap i parë në arritjen e qëllimeve tona me një bashkëpunim të tërësjellë mes njësh, por edhe duke besuar që po bëjmë një punë të mbarë dhe të vlefshme. Andaj sot, ne kemi investuar këtu, ku edhe para një viti të folë, do të thotë është për reciklimin e mbeturinave. Me një, e dyta është prodhimin e peletit, dhe e treta është për bujqësi. Investimenti che si possono attuare in questa terra sono di tipo industriale e agroalimentare. Investimenti che non sviluppano in cui è industriale e tanto per l'economia da cucina. E genereranno un rapido sviluppo economico. Da sviluppi di sviluppo economico. Con creazione di posti di lavoro e benessere. La cucina è un fondatore a prima della diminuzione del popolato. A favore della popolazione locale. Nel rispetto del territorio e delle tradizioni. I primi progetti apporteranno benefici alla popolazione tutta. Innovazione, lavoro e benessere. Ci sono 5 progetti che partiranno meglio di un'altra. Come diceva poco fa il mio collega, l'industria di pellet, la produzione e commercializzazione di una, coltivazione enologa, vino, Il terreno, lo Stato, si presenta bene per la produzione di vino. Në shpallosin e një përpurire të projekteve të cilat kapin vlerë mbi 10 milion euro për rrugimin e Prishtinës e që funksionojnë më shumë se 100 veta. Kjo është arsyeja pse ne jemi sonë këtu dhe kjo është arsyeja pse ne kemi pranuar ftesën që të vinë në të orë të vona nga ulqimi që në keshëm dje në aktivitetet tona. E ndërsojmë lartë zë iniciativë të diasporës tonë shqiptare, ku do që janë, ku do që investojnë dhe ku do që punojnë. Diaspora jonë tashmë nuk është ajo që hapë vetëm kanale, por hapë rrugë për investime. Nuk është diaspora jonë më ajo që vetëm dhe të shkolla, për jetë mësim në shkolla. Në unë besoj që këtë të bilisofë do të jetë nga të rastet pa trave dhe pa vendimtarit. Diaspora jonë e dim, është pjesë që opa, është pjesë historisë, ka dhona dimën e mbave humanitare, ka dhona një pulsin e mbave politikë, nga dimës humanitare. Në gjitha gjallë, të dhe i Kosovë dhe në shto apsirë ku jetonë Shqiptarë. E tash, është rallë me përvojën e fiturë
nedro, pa dhe ma gjo. Që atë përvoj, me mishtë, si kur që i keni sot, mishtë biznes, njerëzit e biznesit nga Italia, jeshtë është një përvoj, një impuls plëtsus, që shpje ka zhjurimet ma kofshme për të zgjidhë një situatë të rovës dhe cilë një aktarisht e këtë. Sigurisht se diaspora jonë, e cila dhe përshkëm gjenjë së vështirë ekonomike që po mbretron këtu, gati se po barazohet për populatë rezidente, është një burim i qmuar i cili duhet të shpritohet në rrethanat dhe në kohën në të cilën gjenjë. Plotësisht pajtona dhe zoti Shahini se politika dhe biznesi duhet të ndahen. Por me gjithatë ato duhet qenë të koordinuara njëra me tjetërën në mënyrë që t'ja lehtësojnë punën njëra tjetërën dhe t'a ndihmojnë njëra tjetërën. Ne nuk mund të pajtohemi me politika lokale të cilat objektet e ndërmarrjeve të ndikueshme ekonomike i shëndrojnë nëse lidhen me partive politike. Por nuk mund të vazhdohet mëtej me politikën e asfaltit dhe me politikën e investimeve të cilat nuk sillen zhvillim ekonomik. Dare a questa popolazione albanese che vivono nella vostra terra.